Kujeni gamera, kujeni youtubera, u këthym me GTA 5, jëmë qëtu me ndritin, jena me motora, prej ta frona njerë të bëjt drit, qëtu të ti, qëfar motora? Opa, qërma qërma gumen me ci! Dalj. Full zinqire kom. Hale, nisu. Hale, op. Qaj arrotën me ci, qaj arrotën. Që po luj me qëtu treja. Po shkaj ka ona e majtë. Hajt, unë shkaj. Ona djallë do shta me thonë, s'ka bita. Kuku që flakën me ci, ava. U! Sa fort, a? Ku je ti? A e rohë? Jo mëne, kështë pro port. Kështë pro port të këshirë për mas. A e ta shpëtë një gjamë qështu. Uop, të me ci. Slip stream, ej. Pojmë ta shtenekë. Kuku e cëtë, o që farë gara të fort, a? Për motora i kina martë njëjt. Qërë qytetin me ci, kaaa, qëfar pëm, ja. Ate tash një jump map. Hop, një screenshot për thumbnail. Kuku. Qëfar? Qërë me ci qështë mërinë. Qërë atreja të manë, e qështë mërinë qështu me njerë. Qërë që vijen që elëshën për mas, ti nuk e shë. Elëshën një farvije për mas ti. Rruju, rruju tash. Nëse ti për mas, marë slip stream edhe eci ma shpejt se ti. A, du me thonë, në vijim bas me e du është me najt, a? O, qërë. Hop, pas nga lujt kurën e. Hop, tung veci. Ka dole. Mos ma bome njerë e tung. Unë e dini me tonë qëtu, hop. Kuku, hajde këtu hin meci e në rrës qëtu. Kuku, ku ngule e. Rada? Po bre. A kur s'ki me më tonë e. Kuku. A unë jam shok i mirë të pres, edhe zi dritat e gota se s'pëshirë. Kuku sa furnë që të refë shtu. Ka jetë ashti. Qa Allah shtu, a disa ka dole për mecë. Se jetë të mbo slip stream. E kje dhe këtë qap, anë në mundonë. O mërë loq, kjo që ka ka bërë me këto gora të re. O, meci sa furnë. O, meci. Ku je? Uuu, sa furnë, ej. Sa shtime. Fruje. Opa, hajde dosta, 300 lojka i du. Hajde pratet meci qëtu. 600. 600 mas jo këthuj bro, hajde 600 lojka. A u kry kjo? 650. A u kry kjo loja? Që ku je atje? Ta shmërin se e ki ketchupin e slip streamin. Jo bërë shfarë. Me ci, henes lopi 2 që ka nis. Hajde që lopi 2. 2 lopë sa jale, op. Hajde që ta shmë shkej ka ona majt. Ona majt, ona djak. Nis janë i me këtsy, jop. Kjo nuk po normal, po më pëqenj shumë qëto gara. Edhe motorat, edhe kjerët, ta që shetë do kjerët treja me cise, e njëzë. Që të gjujtë fëshik zja, ka sa film, a. Që sas kom lujtë që këtoa. Që kjo ma e mirë, apo më dhe ishtë ashtë që këtë notën shumë. Mali, fort me lujtë që të gëtoa, besom, a. A, s'ko, a u rikën bost një atje ishtë. U rikën, po, s'mu i shamenajt pa lujtë, kurë. A, gejme, a, të hekin cash pak, kur s'kan kompjuter. Gullu di ka bre aty, mos prit. Kukë që aja rotën të kalëzëj me si që shetë, a? Mu tranu kë zëtëja në flamurë të Amerikës, ma. I shumë të ashtë. Kukë, ja që e gati, ofëri. Po, ofër, shtumë. Ofëri e me si. Me si, me të kalëzëj një glitch. Me të kalëzëj një glitch, kur të bëjnë një stënë që tu, ko me shku dhe në Maze Bank. Qërë, zë gjallë mëjë që tu. Qështë me shku? Ja. Din, vish i jepë me rotullon kjerën kështu për me kryte poshtë. Kuku. Edhe fluturon, është glitch, këta aja ka ka bu. Qëtu qëtë ma pa? Po. Me motora vesh. Adi kur bësh da i jump, vish kryte poshtë, shkën e qëtë, shkën të fluturu motore. Hajtë se e testoj me, se e testoj. Kuku ku je me, se e, u poti përdu me të mëri për zëtë. Ka e të bojnë mërë gullë në bastejëm? A jenë treva? Po. A ne ju në bastejëm e njëherë? Mu ka dokë që i ati krejtë për ma, se më dole për pora. Opa, hajde, opa. Që mund dalë motorit, unë gjitë në ekte. Po vletëraj e, kusa filmi. Kusa filmi, dejtë e bus të jera. Fryje. Shka me kryte poshtë dhe jetë ma shpejt. Që shmo me kryte poshtë dhe qaj të fol që... që ku më gjujte finish player, ato të prit me të, ajte për të presë që tu më gjujte shumë
Gjujte shumë të nejnë të kur po këthejt njeri për një me po fitrojka. Po dhe po në të kalzoa dhe në Maze Bank shkanë me... Këtë krejt mapin e sim për 10 sekonda. Me mojt vishë adin me kryt e poshtë. Hadë pa të presë që të finishin. Gatjem, kalot ashti, nësë është finishi, kalot se për 20 sekonda mbriune. Fryje bop! Po të presë që të op! Hajt, hajt, kalot. Pak shlajf. A i ka vjen mëne? Po po, erda. Ajde me ci, opa, finish line. Shkojmë kështu me i rod. Shkojmë me një herë me një gard tjetër. Edhe hecem, tash jena me kere, pak pare keme motora, a je gati drejt? Po, po, gati, që na që kjerën me ci. Qëte first person t'kallë zish pa kjerë, jo? Oho, që në unë, unë a majtë, unë a djarë. Ajde, ajde, ti shkëshalejnë që grej. Kuku, shkër kjerë jo kjo mërë, e? A, po ngrej. Po drift krejt mërë burë. Po drift, që ashtu po shkëshin, zdi interesant. Që e kur pepoj pëshanë këtë, kuku krejt drift po më shkanë. Krejt drift, qartë, qartë mërë burë? Qartë, qartë. Po e veqë i shosë dalë jashtë, dole jashtë. Ku dole mërë burë? Ku me këtë të shunë e shtu, e? Opala! Ku o rruga? Po, veci, po, më kilion shumë asë, ku kusaj kesh, ko ka që ki ke, dhej. Jo, mërë, s'ko derë. Nashta, kur te merë hozin, është është më i shpejt. Ezi. Zdive që unë jëmë të krejt drift me shta. E dhone? Tja dhe zi qëto dritat. O, saj kesh, uuu, kesh të roa, peti. Mësë frujë shumë ka? Ullë shpejtin, ku për në këthesa. A mundi për me këcuj këtu? Po, mërë, këtaj valo. Qush më qiti, Zeta shterelte! Kurs ku me të zona? Ungulla, ungulla! Bravo, Meci. I pari. A dole mërtash më dzenë që ko dërë. Po, së jam mas te e. është zërë. Ajde, op, op, op. I pari. Ajde, op, ajde, që tash e mërë gozin kërë. Po qërë, ta më për mërë gozin për e në këthesat. Në zonë e tash. Ku prej drift po më shkon e. Tash vi Meci, në tjetër rrën. Qëpar gore. Uo, mor vlok jo. Opa. A u cilë ti në rrës njera aty jo? Une hina majtas, ti hine djaltas. Ha. Po më sila. Mirë. Që ku je aty? O. Tash nga vjen një vend, mu taku, që? Që? Meci erdha. Op. O kështë e vate. E sojën të moja qëto gora, mor burë. O, lopi dytë! 6 minuta, 6-7! Ahin e lap dytë, ja? Qysh? Ahin e lap dytë, ja? O. Qysh, mërë vla, që ka që shumë para me e e? Qëto të kuqet nështa, unë e hin e gabim nështa. Zivë, la shumë... Ja, që mas me e e? Ku mërë mas te e? Asi e a? Gabova se u rutulova aty. Nuk hina me first person. Ooooo, ku ku krejt drift për shkana. A tash me tja, të marim që dham. Me top. E marim tash videon tjetër. O, po kis vet. A, ka mu asigora tjetërën? Qysh? A ka asigora tjetërën alo, po? Sa dush. E qajo bje. Po se këtu ketë që asë më ka pëllqy këtu që s'ka bombe bu. S'ka dhe? Rosh përsht, koja djetin, a? Ki me mëzon. Qe? Jo, bre, rosh edhe une. Bre, bre, a? Po. Tash të dhjo, ishvala jo, e. Ku stash o finishi, ku bash si tash. Ale, tash. A, meci, që kjo kjell. Ajde, kuse, pak, qajo është, babes. Se pak pare unë gulla në rreth, mu nuk e bëj që t'kapim. Gëmtyshi mërë ma shpejt t'jec. O shumë gara t'e leta, bu, vish gaz. Kuku, kesh t'u hec, ej. Për pak kesh t'u hec për Zvicër. O, a hinë në lap dytë, po, e ka erë, vishë. Go, unë ka erë mërë unë t'kom kalu, kush a hinë në lap dytë, unë e... Menua që alo e bipari. Edhe finish, Endrit, përshëndes, ishalla nuk je DNF King. Ja, ishme stanin, ofë. Pe vazhdojmë edhe me qëtë garë,
youtubera edhe përfundojmë këtë video edhe priteni me një herë vjen tjetëri GTA. Nisu e ndrit. Opa! Edhe të regom që duhet me bua shtu, nesë din. Shtu dush një ahi topit edhe merë ma shumë RP, adin. Merë XP ma shumë për me kalu levelin tjetër, që sa që pejtim kjerët. Që dhe apë që slip streamin. Nej të për mas ma rrë. Kusë që të ndajt anë atë vijë. Kërë, kërë, A, rrëve. Ku qa që ndajt anë atë vijë. Unë me nëzmet me tahi po me shaksi. Po jena. Për ime a? Po valoj. Kënë qka duesh tash me mbone se në top nëse. Ha, që topi. Kënë që to, a? Po e za fort, a. Ku tash? Tash anej, hajë t'i shko ka duesh. Që i da unë këtona. Ku po vazhë dhe tash, drejt veç. Ato t'ku që t'jepin diçka ma shumë do këtas, diçka. Kuku, sa t'mira që t'o kjeret shpejt, a që t'o t'vogle më t'u. A që t'o t'vogle, t'pa e bje një selo, a? O dhe po këthe e një. E, ndalë kjeret treja, se pëdu me bledo. Ha, gabova, hina tjetër katit. Sa t'push botuar o kje dhe nishka t'dushin, do. Ku hina, mor vlo, ade i shava nuk m'kap kjo. Qa që është slipstreami veci. Op, ade. O, ma, mu këthy! O, shi qëll, o, shi qëll! O, ma, mu këthy! Hatë të meci! O, bre! E, këtë mundal televizori, pasha zotin me sekonda, edhe 3 sekonda e në zona më së mundal televizori. Meci, hina u të tisht ashtë me marë. Si të une, a, ku shqet tjo. U! Sa të forë dhe shto gara, e. Kuku. E, të më zonë, po. O! A, bre. Kuku. Ngullo për dikun meci. Leqem. A, ungulla, a. A? O, ungulla, ule. Kuku. A, shumë kompeteni që ta kjeve. Shumë i mirë këtë kjeri vogël, a? Viron. Këtë first person? Po. A. Shumë të qartë, a? Filim koka. Sa në këty që është një full sport që këmë bërë së dune. Edhe i lap është, a? Ku... Që që me të që është mëri, a për që sa ka dali për tjetë? A për tjetë ka dali? Shumë. Ule... Jo që për me të ka dali, po ti ta shëmer speedin. Op, erda me të, erda. Erda. Erda me të cimu! A ta shë të ngullesh, a ta shë. Qa është që së kam ata mërë isë? Jetë të lujtë në vecin, për shta s'pët a donë? O, hindja topit, ja. Ja, së mësjajnë topit, isë. Ku jemë mërë me që i farë mige që anë shra. Aja, kom shti tretën une. A shta është opat në zonë, se ljo, bre. Sko dertë mërë burë atë në zënë, ma pëdu me të pi. Ja. Për i me? Jo, vale, ma derë bishko në qështu. Që donë të shënë. Jaroni, heq më s'ta din. Jo, mërë qëfar. Adin mi pashti dhe t'mjeno t'kësha thonë me cimose. O, më këthy! Ja, s'ma në me një heq. Kuku, për pak, po shkoj njëjtë në rrugë si që shkesh pak pare. Kuku, fort pështi dhe t'bre. Ja, më kalohë me cistash. Policia durët nëllë. A, më këthy që janë. Kushtu këthy mërë burë? Kerri. O peta? E? Më zbaj gare. O, valoj. Pse mërë burë pe këtë t'i gjerin që ka që? O, qërë mërë. Kuku. Shumë i kesh ka ka zdu me bje. E, ble, se shumë i mirë, unë këtu me bje. Op, unë ta që jenë shumë shpejt, a? Unë ta që jenë shumë shpejt. Këllo mirë për këthe. Këllo njërë, që të që, një këcim. Op, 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 op. U këtheva e, u këtheva. A, rosh! Pu! Ku me a? Upa e! Shumë lërgë jam! Ku e shumë lërgë? Hade tash... Op, ja, s'ko djene, më stanin. A s'ko a? Ja, s'ko. E, tash më s'ki. Hade m'gullu s'tu. Gullu! Ko, ko, po po thëm mu, s'ko shantë për ma vo. Se ko djene. Youtubera, gamera, ma mërmendja si ju ka pëlqy që kjo video, mos rënë me bo share, mos rënë me bo like, normal, mos rënë me komentu, mos rënë me bo subscribe edhe... Që ato 600 like-a, mos rënë i! 6730 like-a, shijem video në arshme!